Asnjë nuk i do politikanë, është sporti gjithëve, ndonëse gjithë pranojnë që duan demokracinë, po që zbëhet pa politikë. Është njësoj si një profesion i pastrusit që nuk ke qef të thush, nuk ke qef të ngreshësi. Ashtu, po që është i domosdoshëm, dhe asnjë nuk i do. Hera e fundit që janë rritë pagat për deputetët, që janë nën shtresën e mesve me rrogën që marrin, pastaj ky prezumimi që gjithë se marrin rrogën dhe si duhet mund thuhet për çdo gjë pastaj se është aludim. Jo, paga mesatare. Në fund të rritur në pushat. Jo, jo, stresin e mes, po ma lejo ta mbaroj më. Jo, në stresin e mes, paga mesatare, mesatari shqiptar. Mos mos më ndërpret as. Merr 66.000 lekë pra pag bruto. 66.000 lekë për mesatarin shqiptar. Sot që flasim. Tani stresës mes me thash, do dal në vend tjetër. Po po s'është mesatari stresë mes me kush? Po ja pra këtë bisedë kemi pas bashkë edhe më thoshëm pse tatohesh 23% stresa mes me shqiptare. Tani ma lejo ta mbaroj. Pra, është kollaj, është kjo pjesa të thua që mos marrin rrog fare, mund të thuhet dhe pa rrog, dhe me rrog minimale, edhe në kone e nverit i qunë edhe i pushkatuan deputetët edhe politikanët, se kështu është revolucioni, nuk i do njëri zakonisht. Është shumë e vështirë, të thështë të që po them unë, së është popullore, po që është e vërteta dhe është me logikshme që të funksionojë shoqëria. Era fundit që janë ngrit pagat, ka qënë në 2006, pra 17 vjetë, ku Zoti Berisha, populist, i majt, hoqi makinën, shoferin, sekretarin, zyrën dhe deputeti sot është njëri që s'ka as fonde për kërkim, as të bëj një shkrim, as të bëj fare nga këto. Nuk ka si budget. U këputët. Nuk është diskutimi të cilësia e pagës deputetit, se është të rroga mesatare paka shumë nesër, po është e cilësia deputetit, po kush i diskutim tjetër fare. Bisedojmë sa duash për cilësinë e deputetit pastaj. Kurse aludimi që nuk ju duhet se janë kriminal, janë vrasës, janë trafikantë, janë kështu. Pagën nuk është. Kjo është spekulim, ndërkohë që unë ta them. Bushat, pagën e merr ajo që përfaqëson në rrugë. Po pse më ndërprend më burrë se s'kam kaset tash, edhe orë vono burr. S'të pëlqen ti, po normal se ti ke agent tjetër politike. Pozicionohesh kështu. Po s'po flet mirë atë çunda që mos bëj si foto. Ti takon. Po jo pas po le të mbi fare, se unë mbroj një pozicion që 90% e njerëzve do mshajnë për këtë. E di, po që është i drejti për, se mund të thosh edhe të skam koment, shumë gabim, taktike gabuar, po ndërkohë e dim që dhe unë ta them me sinqeritet, të paktë nga krau jon, 80% e deputetëve kanë vetëm atë rrogë. E ta them kështu të bindshëm fare. Edhe shko shifi po desha, a kanë të ardhur atje. Se kontrollohen më unë, që në 2011 këshilltar, deklarata ke LDKP-ja për 15.000 lekë treja. Dhe më thënë është turp. Ndërkohë që me gjithë ata që kam qenë gjithmonë në tavolina, në çdo debat, qoftë gazetarët, merrin shumë më tepër se deputetët. Ajo takon. Drejt lirë janë dakordësh. Po dhe ky është një mision publik që duhet një farë mënyrë vlerësuar, ndërkohë që është më i ulti në rajon. Është çështje digniteti kjo për deputetët apo është çështje nevoje ekonomike? Është turp, po është dhe çështje nevoje. Do ta pranojë njëri, do fillojnë se ka humor plot, ka barceleta shkollaj ta thush. Po është dhe çështje digniteti, se nuk ta kishin ngrejt, po të ishin rregull me këtë tër këtë kosto që ja nuk ta kishin ngrejt, po mos ta kishin nevojshme.